Mirëmëngjes. Faleminderit që keni zgjedhur të qëndroni në shoqërinë e Vila 24. Sot kemi vendosur të flasim për një fenomen, i cili, për fat të keq, po përhapet me ritme shumë të shpejta. Kemi vendosur sot të flasim pikërisht për divorcin. Mendoni pak në rrethin tuaj, sa persona janë në proces divorci apo janë divorcuar tashmë? Do doja t'i referohesha një statistike për të qenë sakt, më lejoni ta lexoj, 1088 kërkesa për divorc në gjykatën e Tiranës nga janari deri në gusht të këtij viti. Pra, janë 100 e ca raste më shumë sesa një vit më parë në të njëjtën periudhë. Kam vendosur që për këtë temë të mos shkoj shumë larg. Do të bisedoj me kryeredaktoren e emisionit ton Vila 24, është Elona Jaçellari, e cila është në proces divorci, pra është në finalizimin e një divorci. Do doja që ta shohim këtë si një këndvështrim tjetër, duke përcjell një model qytetarie, sepse përveç gjithë ngarkesës që krijohet për çiftin, problemi madh dhe vështirësitë më të mëdha, sfidat më të mëdha për të tejkaluar kjo situatë lindin me fëmijën. Elona është edhe nën e një djali. Janë situata kaq komplekse që përfshin jo vetëm çiftin, jo vetëm fëmijën, por edhe të dyja familjet. Elona, barë të rëndë ke sot. Përshëndetje, po, në fakt, po të thoja edhe para se të fillonim këtë transmitim. E prenova ftesën sepse dua të ndaj përvojën time dhe deri diku mendoj që kam bërë zgjedhje dhe domethënë kam menaxhuar në mënyrë të mirë divorcin, por përsëri më kërkon një më jep një lloj barre dhe një lloj peshe sepse pa dashur me historinë tënde, me përjetimin tënd, ti mund të krijosh edhe një lloj modeli dhe unë nuk e di nëse modeli dhe mënyra se si unë kam menaxhuar divorcin është më i miri. Unë jam përpjekur të bëj më të mirën, sepse në fund të fundit është një proces, duhet ta pranosh, ndodh edhe ta menaxhosh në mënyrën më të mirë. Është drejt, edhe ne këtë duam të tregojmë përmes një historie që në rastin konkret është edhe historia jote. Sigurisht që është shumë e lehtë për ty si kryeredaktore e emisionit të jesh në anën tjetër, të jesh pjesë e ekipit të regjisë dhe të dëgjosh një histori tjetër e të përpiqesh që përmes saj të nxjerrësh anën njerëzore, por edhe të ofrosh diçka pozitive në ekran. Por të flasësh në veten e parë gjithmonë e bën pak më të komplikuar, por jam e sigurt se do të kemi mesazhe për të përcjellë përmes bisedës që do të bëjmë bashkë sot. Shpresoj që po, edhe prandaj e mora edhe me shumë dëshirë pranimin e kësaj ftese, sepse është një temë shumë delikate. Dhe të krijon edhe një lloj përgjegjësie, një barre përgjegjësie ndaj publikut që të dëgjon, edhe që të merret si një lloj modeli ku mund të dëgjoj apo të mësoj diçka nga. Secila histori dhe secili individ është model për veten e tij dhe për mënyrën se si ka zgjedhur ta menaxhojë. Ne thjesht do t'rregojmë sot që ka një eksperiencë ndoshta ndryshe nga jona ose është një eksperiencë në të cilën mund ta gjesh veten. Të marrësh vendimin më duket një sfidë e madhe. Të marrësh vendimin që do të shkosh drejt këtij hapi. Është një sfidë e madhe dhe një miku im sepse në fund më falë për ta përfunduar, sepse mund të ndodhë që në shumë qifte është të zakonshme që të kenë konflikte, të kenë debate, por që të marrësh vendimin, të japësh fund martesës, është vërtet është një vendim, moment dhe një vendim shumë është një vendim shumë i fortë. Sëpari duhet të them që asnjë divorc nuk vjen si një rrufen i qellë të pastër. Domethënë duhet të ketë shumë arsye, duhet të ketë shumë shkaqe madhore që të bëjnë dhe të shtyjnë drejt të vendimi, por edhe kur ka shkaqe madhore, gjithmonë ti ndalesh edhe pyet veten, a duhet ta marrun këtë vendim, a është e drejtë që unë ta marr këtë vendim, sepse një martesë është një projekt jetë dhe ne e dim se edhe në projekte shumë të shkurtra në profesionin tonë, se sa shumë të dhëmë, kur ti përfundon apo të duhet të mbyllësh një kontratë apo një projekt sado i shkuar me sukses, jo më një martesë që është ti ke projektuar të fusësh gjithë jetën tënde aty. Kjo është përjetimi i parë. Pastaj përjetimi i dytë është fëmia. Mund kishte një periudhë gati 2-3 vjeçare që unë mendoja divorcin dhe thaj jo, unë nuk jam gati, jo, unë nuk mundem, jo, unë nuk e përballoj. Jo, djalim do e përjeton të keq. Unë do mundem dot të arrisë vetë me djalin ashtu siç duhet. Nuk mundem ta shkëpuz dot nga shtëpia ku ai jeton sepse unë jetoja me prindrit e ish-bashortit. Dhe djali kishte një ambient familjar shumë të ngrohtë dhe mua më duke një zgjedhje shumë egoiste që të bëja
të merja një vendim që do të më lehtësonte nga shumë rrethana, por nga ana tjetër të shtoja një barë kaq të madhe për jetimesh për djalin që në fakt më vonë e provova që të gjitha dyshimet e mia kishin qenë të vërteta, sepse Elmari e ka përjetuar jashtëzakonisht shumë ndarjen tonë. Ishte goxha i madh, ishte 8 vjeç e gjysmë dhe në një moshë që ai e kupton se çfarë ka ndodhur. Unë bëra një gjë që të gjitha vendimet i ka marrë duke folur me djalin. Domethënë kur unë erdhi, domethënë ajo po themi prerja e fundit e gërshërës në atë fillin që vetëm vinte dhe hollohej, kam marrë djalin dhe kam nxjerrë një shëtitje nga liçeni. Ai ishte ka qenë prezant në disa situata dhe ndjente që midis nesh kishte tensione. Dhe kam thënë, a je dakord që ne të dy të marrim një shtëpi dhe të jetojmë vetëm? Dhe më ka thënë po, si një i rritur. Djali ka qenë prezant në situata të cilat të kanë përballur ty me bashkëshortin në konflikte të caktuara, në debate? Për fat, jo të mirë ka qenë, edhe kjo nuk është një gjë që mua më bën të ndjem krenare. Ishë bashkëshorti ka qenë më i kujdesshëm ndaj kësaj pjese dhe gjithmonë më thoshte përmbaje vetën nëse të djalit. Unë bëhesha shumë emotive dhe në disa momente e ke parasysh kur emocionet janë ato që të mbysin arsyen. Kam thënë një fjalë më shumë, kam bërë një reagim më shumë, por gjithmonë jam munduar të shmang praninë e tij në çështje madhore, po në konflikte të përditshmërisë është e pamundur, sepse është dita jote, është jeta jote, ai është aty kur ndodh një gjë e vogël dhe kur ka tensione të mëdha, ti je predispozuar t'ia kursesh fëmijës atë situatë. Je predispozuar që edhe në gjërat të vogla që nuk shkojnë, që në një situatë normale ti do e toleroje, në një situatë me shumë ngarkesa ti nuk e toleron dot. Edhe padashur bëhet prezant edhe fëmia. Dhe kjo besoj që ndikoi që ai të ishte më i gatshëm ta pranonte këtë situatë të re në të cilën ju do të vendoseshin. Pra, ishte më i përgatitur. Ishte më i përgatitur edhe si një i rritur më ka thënë po, mami, unë mendoj që ne të dy mund të jetojmë në një shtëpi veçmas. Si e menaxhove situatën me bashkëshortin, me ish partnerin e jetës tënde? Me sa duket, kishte ardhur momenti për të dy. Në mënyrë të heshtur, të dy e kishim kuptuar që ishte një zgjidhje e pashmangshme. Unë kam qenë ajo që hodha hapin e parë, sepse unë kam qenë ajo që të paktën e manifestoja mos pranimin e shumë situatave dhe vendosa që ta marrë këtë vendim për të dy. Sigurisht nga ana tjetër erdhi më njëherë pranimi. Me sa duket, ishte bashkëshortim, nuk kishte pasur guximin, ashtu si që kisha pasur unë shumë pyetje që më silleshin në kokë, djali, familja, të prishesh një çati, nuk është një gjë kaq e lehtë. Erdi pranimi dhe ashtu si dy njerëz të rritur, si dy njerëz që mund ta menaxhojmë këtë gjë në mënyrën e duhur, filluam të marrim edhe hapat edhe veprimet e duhura dhe deri në një pikë të caktuar të procesit ne kemi qenë të qetë. Po gjërat nuk shkuan më pas ashtu siç unë do doja. Dhe jo gjithmonë shkojnë ashtu siç. Fillimin ja dole me gjithë përmbysjen e ëndrave, planeve, projekteve të jetës tënde, ta menaxhoje mirë. Pavarësisht që besoj, është një fazë dhe proces normal të mos e pranosh që kjo situatë pikërisht po të ndodhë ty. Dhe një përputhje shumë e fortë, sepse në këtë moment ku sa po the këtë frazë, unë po mendoja që po e tregoj këtë histori sikur po tregoj historinë e një personi tjetër. Edhe kjo më bën pak të ftohtë, por në fakt nëse futem në përjetim, është një përjetim shumë i fortë. Edhe sigurisht të krijon peshë, të krijon emocione. Më ndihmo ta vazhdoj sa. Dhe ndërkohë e kuptoj gjithë ngarkesën. Unë e njoh historinë tënde, e njoh në detaj. Ne kemi ndarë dhe vetëm në shumë biseda. Është e vështirë që të ndash gjithçka. Por segmenti në cilin unë dua të ndalem është pikërisht mënyra shumë dinjitoze me cilën ti u përballe dhe marrëdhënien e mirë që krijove me ish bashkëshortin, ish partnerin tënd. Dhe e ruajte të bukur imazhin e ti dhe të paprekur për ballë djalit. Kjo është sfida më e madhe. Ta bësh vetë ti si person këtë gjë, por të mos lejosh edhe familjen tënde, që
ti thot diçka që nuk duhet. Unë kam pasur të shenjtë këtë gjë. Momentin që unë mora vendimin, mbaj mend jam ulur në dhomën e gjumit vetëm, edhe po ballafaqoja veten me situatën, edhe thash, pse është e rëndësishme kjo njeri në jetën time? Dhe përgjigjja që merri thash, është e rëndësishme sepse ai është babai i djalit tim, edhe thash, babai i djalit tim ai do vazhdoj të jetë gjithë jetën. Dhe kjo më dha edhe, si thua, një shtys që unë të merë vendimin e divorcit, por e ishte edhe një moment që unë vullosa qëndrimin ti ndaj djalit për ta atin. Si bindet të tjerët që të mos e helmojnë djalin me fjalë kundrejt babajt të ti? Kjo nuk është një moment... Se po plasë për mentalitetin shqiptarë. Kjo nuk është një moment i vetëm që ti do i ulesh prindrit, do ulesh familjen tënde, të cilët ndjen shumë të lënduar nga kjo situatë dhe nga gjithë mënyra se si ka ndodhur gjërat, janë në kraun tënd, por nga ana tjetër janë gati të luftojnë, edhe pse ti nuk e do këtë luftë për ty dhe për djalin, dhe sigurisht që fillojnë reagimet, fillojnë qëndrimet, fillojnë hedhjet e fjalëve në ajër, aty është prezente dhe djali dhe unë kam reaguar ashpër ndaj prindërve të mi dhe kam thënë, ju nuk do guxoni në asnjë moment, as në praninë e djalit dhe as në praninë time të flisni keq për babain e djalit. Ai është babai i djalit dhe do të qëndroj të jetë babai i djalit deri në fund të jetës, edhe unë kam punuar shumë edhe do punoj shumë që ata të jenë pashmangshmërisht të lidhur me njëri tjetrin dhe të kenë një marrëdhënie shumë të fortë, edhe pse për fat të mirë kanë një marrëdhënie në distancë, sepse babai i djalit tim ka zgjedhur të jetojë jashtë. Edhe të ndalemi një moment këtu. Ai ka zgjedhur të jetojë jashtë dhe tashmë babai i djalit tënd ka një tjetër raport, një tjetër marrëdhënie, është në një tjetër lidhje. Si ja prezantove djalit këtë gjë? Ky ishte një tjetër përjetim shumë i fortë në ndarjen tonë, sepse fillimisht si e pranove vetë dhe më pas ja prezantove djalit, sepse duhet kujdesem që të rregojmë në anën njerëzore të nënës me gjithë kompleksitetin që unë jam një vajzë e rritur, edhe si dy të rritur dhe ne si dy të rritur e kuptojmë që marrëdhëniet midis dy të rriturve mbarojnë, pra mes një mashku dhe një femre, qoftë kjo dhe një martesë e kurorëzuar. Dhe me shumë dhimbje, me shumë dalgëzime ti e pranon edhe thua, okej, kjo marrëdhënie mbaroi. Çfar duhet të rikuperoj dhe çfar duhet bëj unë të funksionoj mirë që kjo gjë të vazhdoj, sa më mirë të jetë e mundshme për marrëdhënien e djalit që ai të mos lëndohet, sepse nëse do kishte një të lënduar, në fund të ditës do ishte ai. Dhe sigurisht që e pranova dhe më desh të bëj pak që ai ka prezent një njeri në jetën e tij, dhe ai njeri do ishte shumë shpejt prezente edhe në jetën dhe në familjen e tij, dhe rrjedhimisht edhe në jetën e djalit. Nuk ka qenë lehtë. Sigurisht që nuk ka qenë lehtë. Të shohësh që shumë shpejt, pak javë mbasi ti je larguar nga familja, të zvendësohesh në versionin full option. Edhe më duhet të them që kjo ka qenë gjëja që më ka lënduar, domethënë që mund të jetë një femër tjetër në jetën e ish-bashortit tim, kjo është një gjë e kuptueshme që mund të ketë diku tjetër në jetën time, po sapo ti del nga shtëpia dhe dikush tjetër vjen edhe të sevonin, kjo është një gjë që të lëndon, sepse duket sikur ti i ke lënë fronin dikujt et ai dikush është ulur aty. Unë kam pasur një marrëdhënie shumë të mirë me prindrit e ish-bashortit, i kam respektuar, kam investuar shumë që ne të kemi një marrëdhënie shumë harmonike në familje dhe më duhet ta them publikisht sot që gjëja që më ka lënduar më shumë nuk ka qenë fakti që partneri im pranoi aq shpejt një partnere të re në jetën e tij, por fakti që ish vjerët e mi pranuan aq shpejt një nusë të re në familje. Kjo ka qenë gjëja që më ka dhëmbur për shumë kohë edhe nuk ka gjë që koha nuk e shëron. Tani jam shumë okay me të gjitha, tani arrit të pranoj të gjitha dhe të gjithë marrëdhënia unë jam fokusuar ta menaxhoj në të mirën e djalit. Kam kapërcyer veten dhe shumë përjetime dhe dhimbje të mia që ta amortizoj sa më shumë të jetë mundur marrëdhënien për të mirën e Elmarit. Unë po dridhem tani dhe nuk e mendova fare që do isha në këtë situatë dhe do emocionohesha kaq shumë duke folur për këtë përjetim. Jam përballë shoqes time dhe bëj pyetje për një histori të cilën e di dhe njoh gjithë ngarkesën dhe gjithë sfidat me të cilat je përballur ti. Në qoftë se ti nuk mundesh, mund ta përshkruaj unë momentin kur ke qenë në tavolinë me ish bashkëshortin tënd, partneren e tij të re dhe djalin.
Këtë e zgjodha unë. Prezantuar. Këtë e zgjodha unë. Ish-bashorti ma kërkoi dhe ai e kishte ndarë mendjen që partnerja e tjerë do ishte prezente më njëherë shumë shpejt në familje dhe më kërkoi që unë ta ndihmoja që djalit të njihej dhe ta pranonte natyrshëm. Dhe thash, ky është një vendim shumë i fortë, kërkon shumë forcë, dhe në takimin e tyre të parë do të jem unë prezente. E para për të pasur në kontroll emocionet e djalit, edhe e dyta, duaj që djalit të më ketë mua në krah aty. Duaj që djali, pavarësisht faktit që babai po i sjell një femër tjetër të re në familje, dua të di që unë jam aty në krah të tij, të emocioneve të tij, të momenteve të bukura dhe të vështira, edhe kam qenë aty në kafen e tyre të parë. E kam menaxhuar me shumë qetësi këtë takim, edhe në një farë mënyrë, si thua, shpërcolla edhe ato porosirat, ato amanetet e mia për momentet kur djali nuk do ishte me mua, po do ishte me duke kaluar kohën me ata. Kan kaluar 2 vite. 2 vite. Kan kaluar 2 vite në shtator. Babai i djalit tashmë jeton jashtë. Ti je me djalin çdo ditë këtu, situatat nga më të ndryshmet ndodhin sepse janë dhe dinamikat e jetës të tilla. Si është komunikimi juaj në këtë pikë, në këtë moment? Djali ka një komunikim shumë të mirë me babain. Do të thonë, unë nxis që ai të ketë një komunikim djalin. Nxis që të ketë një komunikim frekuent të përditshëm me tatin, nga ana e babait të tij nuk mungon. Ky vullnet, ky dëshirë, gëzohem dhe lumturohem mjaftmase kur shikoj përkushtimin e babait të djalit, dashurinë, e shikoj afeksionin e ndjej. Unë nuk kam një marrëdhënie të mirë për momentin me babain e djalit, për momentin telefoni, pra ai më ka bllokuar në telefon sepse kur kam pasur ndonjë kërkesë për djalin, nuk dua të hyj në detaje sepse këto janë gjërat shumë personale, dhe nuk besoj që as kujt nuk ka arsye. Është ndjerë i bezdisur, ai jetonte me dikë tjetër, ndoshta unë e kuptoj, partnerja e tij mund të jetë ndjerë e bezdisur që nuk kisha një marrëdhënie kaq intensive gjithmonë për djalin, edhe ndoshta deri diku dhe të përditshme, nuk e di nëse kjo është e drejtë apo është e gabuar. Momentin që ai bëri prezant një femër në jetën e tij, unë isha shumë okay me këtë gjë, ajo që mua më ka interesuar dhe nuk e di se sa mirë e ka menaxhuar në praninë të tyre, në pursyet e tyre, faktin që unë doja të merja më të mirën e marrëdhënies për të dyja palët. Mundet të jem treguar ndonjëherë edhe pa kujdesme me insistimin e telefonatave, por nuk ka pasur asnjë lloj interesi dhe asnjë lloj prapamendimi për interesave të djalit ndaj palës tjetër. Dhe kuptoj se ti do doje ta kishe një komunikim. Unë dua të kem një komunikim. Një komunikim të mirë. Unë dua të kem një komunikim shumë të mirë me babain e djalit, si dy miq, si dy të rritur, që kanë hedhur pas shpinë një martesë, që kanë një krijesë të mrekullueshme që ndajnë mes tyre, edhe që duhet japin maksimumin për mirëritjen. Unë jam shumë e lumtur që Elmarit nuk i mungon dashuria të dyve neve. Ndihem pak keq që babain e kanë në distancë, po ai bën të pamundurin që të jetë prezente në jetën e tij. Kjo është e gjitha. Elona, pas atyre shifrave të divorcit që ne shohim në statistika, ka një histori, ka një jetë. Unë e vlerësoj shumë që ti ndave me shikuesin e Vila 24 historinë tënde, mënyrën tënde. Nuk mund të them që ishte kënaqësi për mua, sepse çdo herë që më duhet të ripërsëris historinë time, më krijon tronditje, më krijon dhimbje. Tek e fundit është mirë të ndajmë përjetime, tek e fundit është mirë të ndajmë emocione, kjo është jeta, jeta nuk vjen gjithmonë bukur. Duhet i pranosh të gjitha dallgëzimet që të vinë në jetë, nëse më lejon vetëm një impresion shumë vogël, dua ta them me modesti. Në fund të seancave avokati im më ka thënë, Elona, ta admiroj dhe në zyrën time të përmend si model, sepse je vajza e fortë, je vajza që kërkon të vazhdosh të ecësh përpara dhe nuk merresh me vogëlsira dhe detajet e një historie. Ndërkohë që dua të t'jap një përqafim nga afër, nga shtëpia jonë kalojmë në shtëpinë e BCTV, aty ku çdo ditë ju përfitoni nga ofertat, të cilat i merrni vetëm gjatë këtij 10 minutësh. Hajde të të përqafoj.